Pami që pushini nuk janë të xhiruara jashtë periudhës së sezonit turistik, por i përkasin javës së dytë të korrikut. Siç duket, shumica e shezlonëve janë bosh dhe vërehet një numër i vogël pushuesish. Videot janë xhiruar në Jal, Dhërmi dhe Golem. Pse ndodh kjo? Zak Topuzi, kreu i shoqatës së hotelerit turizmit, i cili është në kontakt të përditshëm me subjektet akomoduese, thotë se problemeve të përditshme që ka turizmi në Shqipëri këtë vit ju shtua edhe kriza politike që çoi në anullimin e shumë rezervimeve. Paketat turistike nuk janë të plota, janë çorientuara, janë pak hotele të cilët punojnë me paketa të plota. Nuk ofrohet shërbime të tjera në zonë, domethënë thjesht do lahesh, do hash, do pish në darkë. Nuk ka aktivitete, sigurisht ka një ndikim negativ edhe situata politike, ka anullime për korrikun dhe ngushtin. Sipas të dhënave të hotelerisë, shkak për numrin e ulët të pushuesve në plazhet e jugut janë anullimet e rezervimeve nga italianët që vjet zinin një treg të rëndësishëm. Ndërsa sa i përket Golemit, ka një rënje të numrit të turistëve sloven, çek dhe polak. Por çfarë ndodh me pagesat kur ka anullime? Normalisht kontratat e mbyllura, pavarësisht ata i sjellin turistat apo nuk i sjellin, këto janë të paguara. Problemi është turistët individual që prenotojnë nëpërmjet motorëve të shitjes, siç janë bookinga. Prenotimi mund të anullohet dhe ti nuk merr asnjë të ardhur nga kjo. Frika më e madhe është për ndikimin negativ që do të jap situata politike vitin që vjen dhe bëhet thirrje për stabilitet. Politika të ulet bashkë dhe të gjenë një zgjidhje në mënyrë që ndikimi mos jetë i dukshëm. Jauna që i kanë dhënë mediat e huaja krizës politike në Shqipëri, sipas Topuzit, ka dhënë efekte negative. Një çift turistësh gjerman i morën në telefon fëmijë dhe i thoshin nisuni urgjent. Po pse thonë ne jemi shumë mirë, nuk ka asnjë lloj problemi, nisuni urgjent sepse njoftimi i ambasadës për në Shqipëri është kështu. Pra, ndikimi është shumë negativ.